Meta i tmeruar nga Amerikanët dhe drejtësia e re, shpërthejnë në sulme ndaj reformës dhe ndërkombëtarve. Rreshtohet hapur krahas PD-s dhe LSI-s. Presidenti Ilir Meta e ka treguar hapur dje se është në panik nga reforma në drejtësi dhe marrja e saj në dorë nga Amerikanët. Teksa për muaj me radhë është treguar i rezervuar mbi mënyrën se si po ecën vettingu dhe ngritja e organeve të reja të drejtësisë, dje presidenti tregoi hapur se nuk po e mirëpret reformën. Gjatë një interviste të bërë, dje Meta sulmoi ashpër të gjithë procesin në reformës. U bë reforma në drejtësi, arritje madhe. U votua me 140 vota, arritje madhe. Vimët e zbatimi i kësaj arritje është një anshëm, faktet janë të qarta. Është një zbatim nga i cili kemi vuajtur gjithmonë, se ligjet i kemi të mira dhe vuajmë në zbatim. Nëse ky proces vijon në këtë rrugë, ku të gjithë u investuan me vendosmërinë se do të instalojnë institucione që nuk do të ndikohen nga politika dhe do të garantojnë elementet caktuar të demokracisë, që nga llogaridhënia, ndëshkueshmëria, goditja e abuzimit, korrupsionit e të tjerë. Dhe nëse shohim, janë 2 vite sa që zbatimi ka qenë të rësisht i njanshëm, po ecë drejt emrave dhe jo standardeve, standardeve kushtetuese dhe paketës së 7 ligjeve të reformës në drejtësi, ka thënë ai. E çuditshme është se Ilir Meta, kur ishte kryetar kuvendi, akuzonte George Sorosin se fshihej ai pas reformës në drejtësi, por dje sulmoi reformën duke u bazuar tek raportet e organizatave të Soros. Shoqëria civile ka bërë një reagim që duhet të marrë seriozisht, siç ishte Komiteti i Helsinkit dhe Shoqëria e Hapur Sorosi, që tregonte shqetësime serioze për reformën në drejtësi, për vettingun dhe krijimin e institucioneve të reja. Tha ai.